Kanë nisur këtë fundjavë ndeshjet e kampionateve kombëtare të Superligës së voleybollit për femra dhe meshkuj. Në javën e parë, dy ekipet e vllaznisë ishin mysafire në Korçë ku ndeshën me Skënderbeun Vendas. Ekipi i meshkujve nisi më së miri kampionatin, duke fituar me rezultatin 1-3. Ndeshjet e luajtura në Pallatin e Sportit Tamara Nikolla të Korçës prezantuan një vllaznë simpatike që në ndërtimin e trajnerit Kalaja dhe kolegut Kraja surprizuan Vendasit, ku lehtësisht fituan setin e parë 18-25. Edhe në setin e dytë, shkodranët luajnë mirë dhe fitojnë atë 20-25, duket se largimi tre titularve, Dhoshi, Preka, Drinazi, të cilët sezonin e kaluar ishin pjesë e korçarve, ja ka prishur planet trajnerit të Skënderbeut. Megjithatë, Vendasit bëjnë përpjekje në setin e tretë dhe fitojnë 25-19, por pa ndalur vrullin e vllaznisë që fiton setin e katërt 23-25 dhe mbyll të gjithë ndeshjen me rezultatin 1-3. Pas meshkujve në parketin e Pallatit të Sportit të Korçës zbriten vajzat. Një ndeshje që skuadra kuqeblu e drejtuar nga Nora Deda dhe Ardian Dodani tregoi vështërsit për të përballuar Vendaset, që të drejtuara nga Orlando Koja ishin dominuese në të tre setet. Vet pika varazhi 25-15, 25-12 dhe 25-14 fleçar për superioritetin e skuadrës korçare, e cila edhe këtë sezon duket se do të luftojë për titull.